Dasma do shumë lek, do aq lek sa të ikën truri, ashtu siç po ikën edhe dy konkurrentëve tanë, të kuicit më të famshëm në botë, Koha Jote Show. Ata në fakt duket sikur janë duke i fituar 100 milion lek. Mirëpo, akoma nuk e din nëse do i kenë ndonjëherë në dorë apo jo. Vjen për ju Stari dhe dy konkurrentët e tij në Koha Jote Show! Fitore! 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 Faleminderit, faleminderit! Fitore! A më ngriuni! Fitore! Fitore! Ikëm, ju pafshim! Kemi për të fitore! Mirë, do. Faleminderit, faleminderit gjithëve! Ju pafshim! Fituam, fituam! Ai nga Tropoja, ju pafshim! Faleminderit, faleminderit! Mirë mbrama pra, mirë mbrama dhe mirë. Edhe një pyetje! O ma, edhe një! Edhe një, edhe një. Është pra një gëzim i ligjshëm. Sa i shëmtuar je, edhe një! Mirë mbrëma pra dhe mirë se erdhët në... Mirë mbrëma, mirë mbrëma! Koha Jote Show VV. VV. Dëgjo këtu ti, zoti Altin. Mua mos më bëj si delenxhi këtu, dakord? Nuk kemi delenxhine, jo, hajt, iku daja me këto, iku. Atëherë, siç e patë edhe javës që shkoi, gëzimi është i ligjshëm për lojtarët tanë të përjetshëm, sepse ata i kanë thuajse të fituara këto 100 milion lek cash. Vazhdo më, vazhdo ti, vazhdo se nuk na emocionon dot ti, pa hajde. Surprizat nuk kanë të sosur. Vazhdo, vazhdo, nuk na emocionon. Por, Shaka. loja vazhdon, zoti Vazhdo, pra, Altin. vazhdo tani, po na O emocionon. gjakpirës, o gjakpirës, o kulak. Sa respekt kisha, më zhgënjeve, nuk e prisja prej teje. E ç'rëndësi ka kjo? Ndërkohë, në bankën tonë, kujdes, apo jo zoti Elton, janë 100.000 Lion. Bravo, bravo. Qa fleti, jam përgatit gjithë ditën me mamin. Nuk ka mundësi, zoti Elton e gjeti vazhdimin e fjalisë time, kjo nuk është shenjë e mirë. Kujdes! Atëre, lekët janë tuajat, po të doni mund t'i prekni. Nuk ka nevojë t'i prekim, do t'i marrë në shtëpi unë ato, hajt. Mos e haja të tek. Atëre, do t'i prekësh, zoti Elton? T'i prekje se nuk i Po, di. mos i prekim, mos e mund të sot. Okej, dhe kategoritë për sot janë ekzorcizëm apo shpyllëzim. Shpyllëzim. Okej, dhe përgjigjet do të jenë 50 ha, 500 ha, 5000 ha. Ha, nuk është për të ngrënë, jo, se aty e ke mendjen ti, hektar, hektar. Po e di, më e di, po Dhe këto tre përgjigje shkojnë për këtë pyetje. Sa hektar pyje janë ndjegur në vitin 2012? 5000 hektar. Jeni të sigurt? Po, jemi kemi shumë pa të sigurt. Ta televizor. ndërpresim kohën, Po, nuk prite. që të numërojmë bashkë me Mos numëro fare, mos numëro fare, jo, jo, O, jo, kulak, jo, jo, ndërprite, mos o, numëro kulak. fare, Atëre, jo. le të shohim, pra nevojë kanë të ngelur numërosh. dy portale bosh. S'ka nevojë të numërosh. Dhe Jepi. atëre 100 milion janë rakura portali i parë. Kujdes, loja po bëhet e tmerrshme, pra përgjigja juaj ishte E, ce, se po na pjek fikët. hektar. Kujdes! Se po na bë miza fytyra, ec. Atëre loja është midis 500 dhe 5000 hektar. Ec pra! Dhe e pamundur! E pamundur! E pamundur! Tudh na i lek se si prostitut dole. Zoti Altin kërcen si delenxhi si gjithmonë, dy portalet bosh ran, këto dy portale u dogjën dhe bashkë me to u dogj edhe unë. Hajde u djeksh. Mund t'i merrni ato 100 milion lek, janë tuaja tashmë. Merrini. Do me thënë, nuk ka Nuk kështu. ka por. Jo, nuk ka por. Nuk ka e ç'rëndësi ka kjo. Jo, nuk ka zoti O, Elton. qa dhurate për mami se ka ditëlindje. Nuk ka zoti Elton, tashmë gjithçka mori fu. Ndë? E pamundur, e pamundur. Lekët janë tuajat, merrini, ikni ku të doni. Faleminderit. Për ju pas ka qenë kjo botë, mund të shkoni të pushoni, mund të shkoni në Dubai. O, Dubai, Ku dy të bileta doni ju për mund Dubai. shkoni, tashmë gjithçka mori fund. Pse po zhvishesh ky? Ore, pse po zhvishesh ti, më vlla? Unë po zhvishem se këto nuk janë rrobat e mia, këto janë rrobat e produksionit. Unë me kaq I, me kanatire të grisme. I, I, pas ka dalë patatja nxehtë. I, i. I. Me normal që ka këmbën si peshkarexhë kaq. Me siguri që produksioni do të më pushojë nga puna, me siguri unë tashmë e mbylla këtë Money Drop Game, kaq ishte. Ç'rëndësi ka kjo? Kaq ishte, mirupafshim. Je pak skile ti, je pak skile. Hajt, hajt. Mirupafshim. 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 Faleminderit. Jo, jo, faleminderit. Mirupafshim. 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 Dihej, dihej kjo. Vetëm pantallonat nuk je, s'ka as brekë më duket. Dihej kjo zoti Elton. Dihej, dihej, vazhdo, mirupafshim. Tashmë producentët do të më. Vazhdo, vazhdo, mirupafshim. Çfarë? Tashmë producentët do të më shk. Shkepin në dru dhe mirë do ta bëjnë. Mirupafshim. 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 Prit, prit. Hajt pra. Po ja kalonim kaq mirë bashkë. E di, mirupafshim. Mirupafshim o vëlla. Prit. Një sekond. Mirë vëllani. Zbërtit. Si, sikur t'i japim dhe një mundësi. Ç'ishte ky helm që lëshove? T'i japim një mundësi ne të përgatitur jemi. E, do ta hajmë. Jo, nuk e hajmë, jam i shumë i përgatitur. Je i përgatitur? Gjynah, gjynah. Mirë, Na ka mbajtur mirë, gjithmonë dakord, dakord. E, legen. Atëherë, si vendosët? Po, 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 dhe një pyetje, s'ka problem. Jeni të Kemi sigurt? respekt. Ti qenke star nga jashtë, ndryshk nga brenda. Okej. Atëherë me një duartrokitje le ta rifillojmë këtë lojë. E pra, 100 milion lekë cash u rikthyen në ba? Bim të do shumë. Jo, u rikthyen në bazë, zoti Elton. E hëngrëm duket, u ngatrova. Hame, hame. Atëherë kujdes, kategoritë janë semantik apo kali i kuq. Juve kë do zgjidhni? Semantik. Atëherë pyetja është, kujdes. Përpara se të themi pyetjen, përgjigjet janë, Hap derën dy, rri tek dera një apo ç'rëndësi ka kjo? Kujdes! Dhe pyetja është, E zëmë se kemi tre dyer dhe moj. Pas njërës prej tre dyerve kemi një makinë luksoze dhe mbas dy të tjerave kemi nga një dhi dhe more. Ju do të zgjidhni një derë dhe unë do t'ju tregoj se mbas cilës derë është njëra prej dhive. E zëmë se zgjodhët derën një, unë ju them që dhia ndodhet pas derës tre. Ju do rrini tek dera një, do hapni derën dy, apo ç'rëndësi ka kjo? Po rrim ke dera një. Do rrini tek dera një? Po. Je i sigurt ti? Po. Shiko se po humbën do marrësh përgjegjësi kaq po. Jo përgjegjësi marr vetë. Atëherë kujdes le të shohim përgjigjet. Dhe përgjigjet janë ky portali ra, ky portali ra, ra dhe ky portali tjetër këtu! E pamundur! E pamundur pra! Ja pra! Më fal. Një minutë. Ja pra! Ja pra loja këtu u mbyll sapo u humbën 100 Vjetorin e pavarësisë? Natën e mirë pra dhe do të shi. Si na i ke fut kësaj radhe? Mirupafshim, natën e mirë.